Në këtë pjesë të kampingut tonë, do të kalojmë në qytetin e bukur të Prizrenit. Përse qëndrimi ynë aty do të jetë i shkurtër për shkak se jemi nisur për kamping. Do të kemi një program tjetër, qyteti mi dashur, ku do të flasim për qytetet tona. Lumi i Prizrenit, apo siç i thon ndryshe Lumbardhi i Prizrenit, i cili kalon në mes të tij dhe jep jetë dhe gjallëri. Ai buron nga malet e Sharrit dhe derdhet në drinin e bardhë. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi pikërisht në qytetin e bukur të Prizrenit, që ndryshe i thon dhe Stambolli i vogël, duke qenë se është nga qytetet më të bukura, historike dhe më të mrekullueshme të vendeve tona, Kosova jonë e dashur. Dhe unë gjendem pikërisht në këto momente në urën e Gurit, një nga simbolet e qytetit të Prizrenit, dhe pas me janë pikërisht ato shtëpitë tipike të Prizrenit dhe xhamia e famshme e Sinan Pashës. Mrekulli e vërtet. Xhami historike e cila daton që më shumë se 5 shekuj. Dhe është xhami e cila i ka rezistuar dhe pushtimit serb dhe në të djathtën time, më poshtë do shikojmë inshallah me lejen e Zotit edhe lidhjen e Prizrenit. Dhe në maj është pikërisht kalaja e Prizrenit që besoj se do shkojmë të shohim dhe aty. E janë shkojmë bashkë. Jemi pikërisht tek çesma kryesore e Prizrenit. Është legjendare. Tim papuç me bismillah. Për qytetet tipike muslimane do të gjesh çesma kudo. Kjo për shkak se të japësh ujë është sadaka e më e mirë dhe muslimanët këtë e veprojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Jemi në xhamin legjendare, historike Sinan Pasha. Xhami e cila rezulton mbi 500 vite, sigurisht se u përmenda edhe më herët, dhe po të shohim siç do i shohim nga pranë, është në fjalë lëgurët duke që janë shumë të vjetër dhe një ndërtim që me të vërtetë është mahnitës. Kjo tregon në fjalë se çfarë niveli arkitekturor ka pasur në atë kohë, si thon Shqipëria dhe ndërtimet e asaj kohe që janë me të vërtetë mrekullueshme dhe historike sot e kësaj dite. Është për tu mahnitur me to. Xhamia Sinan Pasha është vërtet e mrekullueshme. Këtu jemi pikërisht tek një nga kishat, para se të mbërrim aty. Kjo është xhamia e Sinan Pashës dhe në majt Kotrës është pikërisht një kishë ortodokse dhe do të kemi parasysh diçka. Kudo që ka pasur shumicë muslimane, ka pas tolerancë fetare. Dhe siç e shihni, kishtat vazhdojnë dhe jetojnë sot e kësaj dite edhe pse janë shekullore. Shumë të bukura. Ja ku jemi këtu pikërisht në qytetin e Prizrenit, Stambolli i vogël, një nga qytetet më të bukura shqiptare, në të gjithë rrethinat shqiptare, qytet historik në të gjitha aspektet, qoftë ky fetar, qoftë ky dhe patriotik, për shkak se pikërisht në Prizren u bë ajo që ishte lidhja e Prizrenit. Ja ku jemi pikërisht këtu. Këtu ka ndodhur pikërisht lidhja e Prizrenit, po ja tregoj pikërisht tek ai vendi aty. Ja. Aty ka ndodhur lidhja e Prizrenit. Ne me lejen e Zotit do të jemi
bashkarisht, dhe po ta shihni, ajo është xhamia e cila është xhamia Bayraktarit, e cila është ngjitur me ndërtesat ku është bërë lidhja e Prizrenit. Faktikisht të gjithë thonë se lidhja e Prizrenit, të dal pak më tutje që të shihet, është bërë pikërisht tek ajo ndërtesa e vogël atje, që është një dhomë, një shtëpi e vogël, një dhomë e vetme, por se në lidhjen e Prizrenit kanë marrë pjesë mbi 500 burra, mbi 500 delegat. Është e pamundur që në një dhomë aq të vogël të mblidhen delegatët. Por se historia nuk është treguar e plot për shkak se lidhja e Prizrenit është mbajtur pikërisht tek ajo xhamia aty, xhamia Bayraktarit, i cili si thon drejtuesi i lidhjes Prizrenit ka qenë një hoxh dhe është mbajtur lidhja e Prizrenit brenda asaj xhamie aty. Por çfarë ka ndodhur? Tek ajo është ndërtesa e vogël aty, janë hedhur firmat. Pra të gjithë delegatët kanë hyrë brenda dhe kanë firmosur, si thon, për veten e tyre apo për prezencën e tyre. Pra si përfaqësues të çdo grupi ose çdo vendi që kanë qenë. Pra nuk është mbajtur lidhja e Prizrenit tek ajo dhomë e vogël, por se është mbajtur në xhami dhe është firmosur aty. Dhe kjo është historia, sepse këtu është historia moderne e Shqipërisë, e shtetit shqiptar, edhe pse jemi të ndarë tashmë me kufi me disa shtete, por se prap ne jemi një trup i vetëm i coptuar me kufi. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi prap me kampingun ton, por se subhanallahu është fantastik. Shikoni ujin. Është gjigant. Do shkoj aty pranë inshallah dhe do marr abdes në atë ujin e ftohtë, që është zver, por duket sikur është ujë prej frigoriferit. Aq i ftohtë është. Sharri.
Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi në mes të pyjeve gjigante. Pemët gjigante kudo. Oh, mashallah. Më dhis dhe këshilloj se cilin që ka mundësi të dalë në natyrë dhe të kënaqet me madhështinë e krijimit të Allahut subhanahu wa taala. Çohi pemët e mëdha, ja ku jemi këtu. Një pemë gjigante si për meje. Fundi i saj nuk dihet. Çohi pemët e mëdha, sa të mëdha, sa të fuqishme, sa të mrekullueshme që janë. Edhe realisht habitesh me krimin e Zotit. Vendet më të bukura për të bërë çadër është që t'jesh pranë, jo tek pjesa e lagur, por të jesh diku pranë, ndoshta atje sipër ose një vend që t'jetë pak jo shumë e pirët, ama ujë të jetë pranë. Gjithmonë synoj që kur të bësh kam të gjesh ujë pranë, sepse si dihet se çfarë ndodh. Keni parë një herë gur me tapet? Ja. Ky guri këtu për mashallah është me tapet, po tapeti trash. Dhe sa i but, subhanallah. Po të flesh të zërë se i ndyshek. Wow, mashallah. Është me të vërtet i mahnitshëm. Është gjigant. Ja. Këtu gjë e bukur që gjetëm tek këto malet e sharrit. Sharrit se. Tash sharrit. Ishte pikërisht. Shikoni. Një kërpurdh. Kjo kërpurdha me shumë mundësi nuk i njoh, por se nuk mund të rrezikojmë dot me kërpurdhat, pasi që këto mund të jenë helmuese, pra toksike dhe me një nivel shumë të lartë toksiciteti. Kështu që me kërpurdhat fëmijë keni kujdes, nuk luhet. Nëse nuk i njihni, qëndrojini larg. Shtegu është plot me bimësi të vogla. Do të gjejmë një shteg tjetër inshallah. Këto pyjet e mrekullueshme të malit sharrit. Gjigante. Mashallah. Kjo është pamja kur shtrihesh. Asnjë hotel me 7 yje nuk ta jep këtë pamje kaq të bukur. Tavani më i madh në botë. Atëherë, këtu kemi disa kërpurdha të tjera, këto kërpurdha që janë pikërisht shumë ngjyrë gri dhe me guackë të fortë sikur të jetë guacka e ndonjë kormillit. Këto a din për çfarë janë të mira? Nuk janë të ngrënshme, por se këto janë të mira për të ndezur zjarrin. Sepse buka që kanë brenda do të kemë thik me vete që do të kemi thik me vete, ama buka që ka brenda digjet shumë kollaj. Nuk po e ndaj dot, por se brenda është si sfungjer dhe merr flak me një herë. Po të shihni këto pemët. Kjo pemë që është në gjithë me mua, shkon lart, po në mënyrë vertikale të përsosur. Interesante është se po ta hedhim diçka, është në drejtim i kundërt i pemës që ngjitet. Dhe pema subhanallah, po themi sfidon ato ligjet e fizikës, sepse pema duke shkuar lart e ka shumë të vështirë që të ngrej lëngjet dhe të çojë lart tek gjethet e saj. Porse pema ka sfiduar ligjet e fizikës sepse Zoti i gjithësisë, mashallah, i ka bërë të tilla. Janë madhështore. Alhamdulillah. Alhamdulillah, natyra është një si prej Allahut subhanahu wa taala, është vërtet e bukur dhe e kënaqshme. Allahu i lartësuar është ai i cili krijoi njeriu dhe e di më shumë se çfarë ka njeriu nevojë. Është me të vërtetë shumë e këndshme të qëndrosh në mes të pyetjeve dhe të meditosh. Të meditosh në krijimin e Allahut, të meditosh se si gjithçka është krijuar nga asgjëja, se çfarë madhështie ka në krijimin e Allahut, gjë që tregon madhështinë e krijuesit. Është me të vërtetë bukur dhe madhështor. Okay, mjafton. Alhamdulillah, ky camping ishte i mrekullueshëm, këtë pyll gjigant. Bismillah. Ishte vetëm me shtroje, alhamdulillah. Dhe ambienti ishte fantastik. Pyjet nuk e keni idenë sa të mëdha që janë.
Mrekulli e vërtet. Hamla. Të dalësh natyrë, kënaqesh me 0 lekë shpenzime. Mjafton të gjesh, po themi, një pyll që mund ta kesh pranë vetes tënde ose një park dhe futu me spemve dhe kënaqu aty. Është, si thon, argëtim natyral, pa shpenzime dhe i mrekullueshëm.